Jetoj në mes të kamjes dhe mjerimit, por sfida më të madhe kanë si të sigurojnë kulmin mbi kokë. Në këtë kushte të rënda jeton familja Beqiri nga fshati Buiq, komuna e Preshevës. Syri kamerës filmoi nga afër gjendjen brenda kësaj shtëpie, gjendje kjo e tetë e mjerueshme, shtëpi e cilën nuk i plotëson kushtet më elementare të jetesës. Ekipi televizionit Aldi të shoqëruar me përfaqësuesit e qendrës solidaritetit dhe avancimit vizituam këtë familje në Buiq, ku na dëshirojmë se ardhje zonja e kësaj shtëpie, Sania Beqiri. Unë jam bashkëshorte e Xhamil Beqirit nga fshati Buiq, jetojnë me kushtet e vështira. A më në thoni se pishojnë dhe se jeni dy dhoma, kejtë sa ndarë familisë sinë edhe jeni zonjë, keni një barë pra të madhe që e barë një ju si zonjë kësaj shtëpije. A më në thoni si po mund të kryni obligimet familjare ndaj fëmijëve, të kryni ato që plotësoni gjitha dëshirat, se pishojnë i keni mjaftë kushtet vështira pra për një jetesë normale të aboni. Ma nuk mund t'ja plotësoj me asë një dëshirë fëmijëve tonë, si që do prendë. Kam tre fëmijë. Me qëfar probleme mas shumë të balëfaqoni ju? Përshovi këtë dhoma se janë mjetë vjetërume dhe kushtet shumë të fështira për me fletë, me bëtë gjumë këtu këtë dhomë? Kushtet e fështira, ku më bëtë gjumë nërtë plehit? A flinjet nërtë plehit këtu? Shpia është e kunatit, së është e jonë një heq. Ujnë e kena jashtë, ujtë në zetë s'ka, bëjlerë s'ka, kuzhinë s'ka, kur një farë kushte, sen s'ka. Sa po është për vështirë ju me e vonë shqimin? Këtu do t'i pastraj e endë. Kjo është ku i lojna e endë, si në vend kuzhinës. Endë do t'i pastrohen me një... I pastraj me një bakal të rinjë, nëse kam. Për mi përblu, mos mu infektu. Do me thënë se bjeveve shumë, sa ka mundësi që ashtu. E dalish për loj atje verë, dimon, që aty dalish për loj për jashtë. Kam tre fëmijë. Djali madh ma kalon në shkollën, për shkak të kushtit. E dyti është i smut. Djali dyti është i smut. Kena që dje pa sheja jetë në spital. A mjeni të një ndim, a ndimon dykush të një ndim, të një shëqat, apo nga... Marmi vetëm, më në i mashtesa, 6.000 dinar, burit ja ka nalë. Ja ka nalë socialën, se i ka dalë pak tokë, që shtojnë ata. I ka dalë pak ma shumë. E ja ka ndalë. Qatë socialë ja ka ndalë. Rrimën e i kanë pagu socialë, tash se pagu në kërkush. Si jemi prit një iniciativën e Qendrës Solidaritetit që ka marrë iniciativë, ka pa kushet që jetoni kushet fështira dhe ka marrë iniciativë pra për ndërtimin e shtëpisë së re për juve, për familjen tuaj. Si jemi prit një si familjare? Po kush ka mundësi, kush të sheket i të nërvistë dhe kush ka mundësi, e kush ka fëmi, kush o nënë, kush rritë fëmi. Ka morë parasyshe dhe baba, jejtë është, se kam stresë. Puna djallit, puna tjetëri që ka vdek, puna këtëne që shpo rritën. Po thojnë fëmija është a kena bona, më rritë që shtë. Ajo në rëfende për halë dhe derte që ka si zojë e shtëpiz në sigurimin e kafshatës e bukës për fëmijet e saj. Lotët e saj të regoni vuajtje që ka përjetuar dhe ende po përjeton zonja Sanie. Ajo në rëfej vështërsi që përjeton gjdo dit me vitet të tëra. Bjen dhevi për dit bjen. Hypin pullat, nalt, vojnë, edhe dhevi na bjen këtu. Nën stop bjen dhevi edhe aty bjen ma shumë, po këtu, kur të gatu i dishkan qatë tavolin, aty bjen dhevi. Ka ndohë me ditë se të bo pite, vorek, si i thoni, edhe e kumë ledhë petën javë të në gjujtë qenëve.
Se që sahat ashtu. A po kemi probleme në sigurimin e ushqimit, pra me që se mi jasë familë? Ushqim burri që kanë banë do drunë të holla, kur të shiten, banë vaki 50, 60, me djallin që ashtu. Këtu më flenë vajza, vajza 13 vjeqë. Këtu flenë, e banë gjumin që tonë të këtë erë, që shtu. S'po di që të flasme. Sa ka qenë fështirë në stinë e dimëve që se fëtarë borët, fërinë? Fëtarë, sa dushë fëtarë që s'ka mësë. Ishte për marë këtë dyshisha që ujtë në zetë, e vlojtë në vakalë, por me... A dhe për mos më se s'po di se i kam mentë edhe të djali. A i qëtëri ma dhe që a i në shkoj në dy njën, po të tjertë bre, të tjertë në të rritën kështë. Po kështë kështë kështë. Do të përmison kushe me në shpinë e re, me ndërtime shpisë të re që sa që i ka marrë iniciativa, me ndonë se të bëhen kushe më të mira, i të tonë i kushe më normale. I falimderoj këta shumë, i falimderoj. Si vlaznit e mi, falimderoj, Zoti i shpërbleft. E Zoti ja vdhasht mirat e botës ja vdhasht, që po kujdesën për neve. Mes lotëve të regon se deri më sot nuk e ka vizituar dhe nuk i ka darë në ndihmë askush për shërimin e djalit i cili ka qenë i palëvizshëm, i cili sot më nuk jeton në mesin ton. Së më ndihmon askush. Deri sot s'na ka ndihmu askush. Deri sot për atë fëmi që shukonë, në kohë më kona, i s'ka leviza, s'ka hongra, s'ka pia i djallë, paralizu më kona. Një pikë të omëllë minëzëja këmë lonë, u doshtë, me gjeshtë u doshtë, me atë qëri gojën për me piqat pikë të omëllë. Po dhe nëse bëhet shpia, do njëherë mu më kanë humë shpresat i jetës, hicë me ndoj për vete, as pak, hicë, vetëm që ta fmi në të rritën. Se këta s'kanë faj. Edhe nëse bëhet një shpi një herë, unë dekin e djalit, kur se arraj, kush është njërë, kush ka shpirt, ku më ka vdek djali jetë. Qendra Solidaritetit dhe Avancimit në bashkëpunim me Shoqatën Humanitare Mërgjimtarit nga Degendorfi i Gjermanisë dhan lajmin familjes Beqiri se do të ndërtohet një shtëpi e re. Kur rreth kësaj iniciative na flet Ramadan Dalipi, kryetari i Qendrës Solidaritetit dhe Avancimit në Preshev. Qendra e Solidaritetit dhe Avancimit në vazhdimësi është në teren duke u përkujdesur për shtresat më të rrezikuara të shoqërisë. Në kuadër të shumë projekteve tona që kemi, kemi edhe projektin Strehimi. Ky projekt ka të bëjë me sigurimin e banimit për familjet me kushte të vështira ekonomike. Këtë ditë në bashkëpunim me shoqatën humanitare mërgjimtarët nga Degendorfi i Gjermanisë kemi vizituar familjen Beqiri nga fshati Buhiç. Pas vizitës që bëm, u vendos që në bashkëpunim me shoqatën mërgjimtarët nga Degendorfi i Gjermanisë të merret nisma për ndërtimin e një shtëpie për këtë familje. Thank you.
Në ditët në vazhdim, ne do të fillojmë me vënjen e gurtë themelit të shtëpisë dhe me këtë rast ju bëjmë apel të gjithë njerëzve të vullnetit të mirë që të bashkangjiten nismën sonë për ndërtimin e shtëpisë së kësaj familje. I falimderoj shumë. Po kush ka mundësi, kush e sheh, kanë ti interviste që ka mundësi. Zoti ja dha shtënat mirat, kush s'ka, si une kush është, edhe ata i falemderojsë.